9:33 shkon tani dhe është fiks momenti për të lidhur në Skype me Sarajevën. Na pret atje Alban Ukaj, i cili është një aktor me origjinë nga Kosova, për ju pak që nuk e njihni, jeton për vitesh në Sarajevë me një karrierë shumë të mirë, shumë sukseshme, duke interpretuar në filma me bashkëpunime dhe produksione tuaja. Disa prej më të famshmeve ku ka luajtur janë Lorna Silence, është Besa, Night Guards, Success, The Marriage dhe së fundmi filmin me cilin ai ka udhëtuar, le të themi kështu, thonjza, për në festivalin e filmit në Venecia me titullin Quo Vadis Aida, është prezantuar pak ditë më parë në këtë festival prestigjioz. Është shumë domethënë si produksion për këtë aktor, për Albanin, sepse subjekti i filmit trajton masakrën e mbi 8000 civilëve të Srebrenicës. Ju e dini për masakrën famkeqe të Srebrenicës. I themi mirëmëngjes Albanit, i cili po pret tani për disa minutash. Alban, përshëndetje. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, kënaqësi që të kemi në studio edhe nisi me faktin që në mos gaboje në karantinë, apo jo, duke qenë se ke udhëtuar në Malzi? Kam qenë po në xhirime në Malzi, në Tivar, edhe një farë lloj karantine më shumë si vullnetare kom bo. Me përgjegjësi qytetare. Për 7 ditë të ardhshme do të jem i mbyllur për shkak kontakteve, edhe mandej me xhirime të reja në Tivar. Po si po shkon karantina, e ke thyrë ndonjë çik rregullin, ke dalë ndonjë orë apo vetëm në shtëpi? Kam dalë me u hedh mbeturinat, po diku në orët e vona kora më mbet. Ku s'kishte shumë njerëz vërdall. Një xhiro e këndshme. Po. Deri te koshi. Tani, meqense përmendëm pak të xhirimin e Malizi dhe përpara se të shkojmë te Kuvadi Saida, që po një sukses edhe na vjen mirë për këtë. Për çfarë filmi bëhet fjalë për këtë xhirimin Malizi? Filmi Malzi quhet, është regjisori është Nikola Vukčević, quhet Obraz në malazezsh apo serbokroatisht, tash se secili shtet e ka bëu gjuhën e vet. Është fytyra, për të them, ngjarja ndodh gjatë luftës dytë botënore, për ata që kanë qenë bashkëpunëtor të fashistave dhe pjesa tjetër partizan, domethënë jemi këtu në farë lloj rehistorie të e bo filmave të partizan. Është për nderin e një familje shqiptare cila ka vendos me shpëtu një fëmijë të vogël nga forcat fashiste gjatë luftës dytë botënore. Është ka aktor maqedon, shqiptar, malazez. Është histori e vërtet, Alban? Është histori e vërtet. Është okay. Histori e vërtet që ka qenë tregim që është përhap goj bas goje që i kanë thonë ashtu, edhe mande e ka shkru një shkrimtar bosnjak si tregim që është lexuar në shkollat e mesme e gjimnazit. Mm-hmm. Ti nuk i ndahesh filmave dramatik që kanë në subjekt ngjarje të dhimbshme, ngjarje të forta, edhe për më tepër histori të vërteta, çka e bëjnë më ta përjetosh më shumë kur e sheh filmin pasi ka përfunduar. Tashi, mi nda filmat në historitë vërteta ose në historitë pa vërteta, askush nuk mundet me na bindë që diçka ka ndodhë me të vërtet, edhe në anën tjetër, ose kundër të asë mundet me na bindë që me të vërtet nuk ka ndodhë. Me gjithmonë referohemi në ato që e kemi përjetu vetë, edhe kështu që për trillime, ne nuk kemi ardhë mbri në atë nivel me bo filma science fiction, po sa i përket filmit, për shembull, nëse e keni fjalën aty Quo Vadis Aida të Jasmil Ashbanić, është diçka që është prit për një kohë gjatë, askush prej regjisorëve bosnjaku që ka pas kurajon me u fut me përpunu temën e Srebrenicës, është çudi prej sa vitesh edhe për ne që mirëmi me filmin, po edhe për shumë organizata jo qeveritare që mirë me drejtat e njeriut, qysh askush nuk ka pas vullnet me punun atë tem. Ka shumë njerëz që nuk gjejnë ende paqe që kur ka ndodhur masakra e Srebrenicës. Tash në terminologji, ne ma shumë kemi dëshirë me i thonë genocidi Srebrenicës, se na korrigjojnë të në kohën, është masakrë, po në fakt është genocid në arenën ndërkombëtare, do me thonë gjyqin ndërkombëtare, është i shkrum si genocid. Mm-hmm. Është traum, do me thonë, edhe për ata që kanë qenë direkt ose indirekt të involvum në gjenocidin e Srebrenicës. Jasmil Ashbanić që është që 8 vite duke punu në këtë skenar, mm-hmm. që 8 vite duke im pledhë të holat, bugjetin për me ndërtu filmin, dhe verën e kalume rezultoj
në përfundum xhirimet, unë ende nuk e kom pa se për shkak pandemisë nuk patëm mundësinë gjithë. Tu thonit edhe të shkonit atje? Tu thonin Venedik se ishin shumë procedura, se disa PCR teste, vetë izolime, ku ta diune. Ama filmi e bëri rrugën, edhe ata, ndoshta ti se ke parë për arsye që sa po i rështove, po njerëzit që e panë, kur u shfaq në Venecia, çfarë thanë, dhe mbi gjitha dhe njerëz që ndoshta nuk kanë dëgjuar për gjithë ngjarjen e Srebrenicës, për masakrën, për genocidin? Bash, ajo, unë ka marrë shumë porosi nga disa miqë që jetojnë atje, shqiptare, bosnjakë, ku ta diune. Një pjesë e madhe gjeneratave të reja ose kanë dëgju shumë pak për Srebrenicën ose nuk kanë dëgju fare. E kam fjallin këtu për rajonin ton e lere ma shtetet evropiane. Kanë qenë të traumatizum me gjithë në gjarja në skenar në film ndodhë më brenda një dite. Edhe ashtu dhe ka ndodhë paka shumë në Srebrenicë, më brenda 3-5 ditë që janë vrat 8700 diçka persona. Kanë qenë të frustrum vetë vetëm pëse kanë ditë aq pak. Unë e prapë një fajtë madhë mas pari javë neve, si komunitet artistik që nuk kemi punu ma shumë në të aspekt. E dyta, jo ma pak e rëndësishme, është bashkësia ndërkombëtare, cilë ata në kohën për hirt një farë, ashtu me i thonë fojza, pajtimi në shtetet e që kanë marrë pjesë luftat e ishë Jugoslavis, është mundu ta në kohën ose mos përmendit gjenocidit Srebrenicës, ose të shofim nga e ardhmja, mos të mirëm me të katuarën. E ka një heshtet madhe dhe kanë dimu mjaft që kjo tem mos me qene trajtu me ashtu si e meriton. Alban, sigurisht që jemi kurios për ditur pak më shumë edhe për rolin tënd, si u bëre pjesë e kastit edhe si ishte për ty të interpretoje pikërisht Tarikun që ishte përkthyes apo jo? Po. Unë me Jasmilën njihemi që një kohë gjatë, qysh prej kohës akademisë edhe pse është gjenerat pak me vjetërësëm, po prapë se prapë kemi pas rasti me punu bashkë në disa workshope. Pa marë parasysh, Jasmila e ka principin e vetë punës, ka kriterjet e veta, gjdo film që e banë, pa marë parasysh e në njësemi njëpemi që gatë 20 vite, gjithmonë banë casting, prapë edhe casting që të saja i prëngjaj një farë lojt workshopit. Jemi taku prapë, i kemi kalut 3-4 personajet ndryshme, Jasmila në ndërkohë e ka ndryshu skenarin, personajji kryesor ka qenë mashkull në film, ka qenë përkthys, po si autore, artiste, ka drejt. Asaj e ka marrë mendja edhe... Që do të ishte më mirë të bëjshin të ndryshimet? Të ishte nan, të ishte grua, e cila mundohet me shpetu fëmijët e saj nga masakra e Srebrenicës. Edhe për mu, në atë aspekt e ka marrë një nivel edhe ma dramatik edhe ma të mirë skenari vetë vetiu. Kemi punu me aktorët ndryshëm të rajonit, dhe isa i ka gjetë ata duhunit për personajet që i ka shkru. Tariku është personin që lujune e njohë personalisht, është ende gjallë, është njëni prej tre përkthysve që... E kam takuar. Është njëni prej tre përkthysve që kanë bet gjallë, i cilët kanë mbërri me ikë me konvojnë e forcave holandeze ditën e fundit, kur janë tërhjek prej kampit në Potoçari. Edhe tashi është intelektuali njoftën, mos t'i përmendi emër, po e kam mikë, është mirë të ende me trashëgiminë edhe me kulturën e të mbajtunit mend të kaluar e Srebrenicës. Ka shkru 3 libra deri me tani, e kam taku personalisht, edhe pse personajë jem i imin në film nuk ka në evolument madhë, po prapë se prapë është i rëndësishëm. Alban,
çfarë pritshmërisht kishit ju përveç se një grup profesionistësh i bër bashk për të rrëfyer dhe për të treguar dhe atyre që nuk kanë dëgjuar ndonjëherë për masakrën e Srebrenicës, përveç kësaj, të çoni historinë e gjithë kësaj ndodhie që është në kalendar edhe nuk zhbëhet dot për fat të keq. Do i pritshmëri tjetër nga festivali i Venecias. Ne gjithmonë mduket se jemi fut me një farë lloj, ti them ashtu, kurthe që sa herë që marrin pjesë ndoj filmi Ballkanit, ndoj festival të nivelit A, siç është festivali i Venecias, presim çmime. Nuk vet mundësia që ka pas që ka qenë i përzgjedhur në kompeticion zyrtar në Venecia, ka qenë mjaft. Në anën tjetër, gjatë saj periudhe të pandemisë, festivalet ose po organizohen online, ose me një kapacitet shumë të vogël të publikut, po prapë se prapë ka pas bujën e vetë së është një ndër tri festivalet më të mëdhaja në Evropë. Pa diskutim. Ata që e kam pritë une, është to porosit që po i marë tash nga disa kolegë italian që e kam pa filmin, njerës pa njoftën të ndryshëm, do me thonë, mund duket që qëllimin e vetë e kam bri dhe ka triumfu. Pa diskutim, po për ty në nivel personal, se okej, ka shumë regjizor, producent edhe aktor të aktor në kuptimin e dytë fjalës të gjithë botës kinematografike që mund shohin edhe një performancë tënde aty edhe mund të ngelesh në mendje. Do të thonë njeriu me të drejtë mendon dhe këto dhe nuk ka asgjë të keqe. Përveç qëllimit kryesor të filmit. Patjetër, po me kalimin e kohës, më thon drejtën, nuk tashëm fut vitet i kam bot 40 vjet apo 40 vjet. Edhe nuk e kam më atë entuziazmin, atë ambicien që paraqitet me çdo kusht, çdo kund. Tash e kam e rëndësi me tregu një tregim edhe me marr pjesë në diçka që mu emocionalisht, pirtnisht më trazon. Edhe nëse një libër ose një skenar, një film nuk më trazon, nuk zgjon të une një kurreshtje, atëherë nuk e konsideron. Nuk e konsideroj edhe nuk e kam qaq më me rëndësi apo më shef dikush. Vetëm te ne kam bet ajo thanja që i thojnë aktorit që i ka përmbi 50 vite që është i talentum. Talentum është ai që i ka dikun që është i ri, 18-19 vjet. Vetëm në këtë rast nuk ka dhe shumë lidhje eksperienca, edhe pse të bën më të mirë, por pasi e ke talentin. Po kuptohet, po nëse nuk ke talent, atëherë nuk mirësh, ose dhunti, ose nuk është dhunti. Dëgjoj, jemi profesion. Po? Jemi shumë kurioz në fakt dim pak më shumë për ty, sepse nuk është dhe aq e shpesht që një aktor karriere, profesionist, ashtu si që ti je, me shumë role mbi supe, të ketë një bashkëshorte si Sabina që është në fakt e angazhuar në politik. Po? Sa e vështirë është për të dy, apo në një farë mënyrë dhe e plotësoni njëri tjetrin, sepse në dy fusha krejtësisht të ndryshme? Unë jam falënderues me një anë që nuk jam në lidhje, nuk e kam bashkëshortën po të njëjtit profesion, si që jam unë, se do të ishte dhe ma e vështirë. Po ma e letë me politikane nuk është, apo është? Po nuk është, po prapë nuk nga gërshetohen disa rrugë që i kemi. Prapë se prapë edhe politika është një parloj artin veti. Une nuk mundem me thonë që jam apolitik, ose si që thot Brehti, ignoranti ma i madhë është ai që thot une urej politikën, se ai që urej politikën edhe krekoset me atë që nuk merë pjesën politikë, i shëndron këto monstrat që po i shohim sot në skenën politike në gjithë Ballkanin. Unë jam, babaj është marrë një kohë me gazetari, është me vokacion është gazetar edhe është marrë në politikë një kohë, edhe i këmë thonë edhe babës teme, i këmë thonë edhe bashortës time, që momentin që vendosin më marrë me politikë, duhet me marrë parasyshe në nën tokën tonë, ose në nën qelin tonë, në Balkan, është e pamundshme me u marrë me politikë edhe me dali pa kompromitum prej kësaj pune. Është një flemi madhë, është e vetëmja parti për momentin në Bosni që është parti liberale, edhe në atë aspekt e ka për krajën time absolute.
Është politikane boshnjake, apo jo? Ju jetoni në Bosnjë-Hercegovinë? Unë jetoj në Sarajevë që 20 vitë, është politikane boshnjake, është në Parlamentin Federal të Bosnjës dhe Hercegovinës. E ndimoni besoj njëri tjetrin? Ajo kur ti e angazhuar me rolet të tua, apo besoj edhe ti kur ajo është angazhuar në impinjimet e saj? Pa tjetër, në të kundër të nuk ishim mujtë, ose nuk dhe të ishim lidhje. Pa e vërten. Po pa tjetër, pa u koordinu me disa punë, edhe kemi qunin që është 5 vjeqar, pa u koordinu, edhe pse gjithë vëmendja tash është këthy nga djali. Po, djali me kë është me i lidhër? Se, kështu, natyrshëm ndodh që vajzat priren të kenë një lidhje më të fort me babain, por djem disi me nënën, edhe pse e kanë të letë të bëhen shok të mirë me babain. Tash, nuk e di, apo kom dëshirë vetëm unë me besu që është ashtu, po unë jam i bindun që është i lidhën ma shumë me mu. Okej, okay, po çfarë si ka të jenë të lidhur me dikë nga familja. Edhe të kenë shëndet. Absolutisht. Ne përmendëm Alban në fillim të bisedës disa prej filmave ku ti ke interpretuar. Tani po të pyesim ty, cili mendon se nga filmat që ti ke luajtur edhe ke qenë pjesë, të ka bërë ty të njohur, më thënë e ke ndier ti veten më të famshëm se ç'ke qenë? Pasi ka dalë cili film? Me sinqeritetin më të madh, ju them që nuk kom komendu asë një herë në të aspekt. Në anën tjetër nuk kom dëshirë me t'inglu si klishe që gjithë filmat janë një soj, ka vetën edhe i kam sëpit e mje, Po, diçka që më kam me të frest, janë filmat e fundit, do të thotë. Filmi para fundit që e kom bo me një rol ma voluminoz, ka qenë filmi Martesa nga Blerë Tazeqiri. E di në qëfar njëre kemi punu, si e kemi ndërtu skenarin, e kemi ndërtu bashkë me shumë improvizime, jemi pregatit 4 vite, edhe përveç temën cilin e trajton, është njëni prej filmave me cilin dihna ma krenar. Filmi i fundit që e kom bo, tashin në Sarajevë, quhet Full Moon, apo Hane e Plot, nga një regjisori ri, Nermin Hamzakiq, kemi qenë disa festivale, po ndodhi që ka ndodhi me pandemine dhe një farë mënyre ju ndërprej jetë e festivaleve filmit që më vjen keq. Edhe në atë film jam krenar, fletë për korupcionin në Bosnjë-Hercegovinë, në një institucionet më të nalta shtetënore, si që është policia, sigurimi shtetënor, luaj një inspektori cili quhet Hamza. Kjo shpjegon dhe mustaqet, apo jo? O, zotë se, e kisha rujt për në fund. Alban Dalina të rëgot vërtetë, në zgjedhje jotja, apo ishe i detyruar për shkak të rolit? Tren në Sarajevë, apo jo? Në Sarajevë, mustaqet janë tren, kam betë prej Turqisë. E Luqë Gurakuqi. Jo, po, janë për rol. E kam pas mjekrën, tashi për rolin që e kam në Beogradë, në bazë dhe dite, në fakt është serial, është adaptimi i romanit të Bora Stankovicit, është njëri ndërshkrimtar më të mirë të shekullit kaluar sërb. Ngjarja ndodh gjatë luftave ballkanike, edhe po të shihni ato fotografitë bardhëzi, pak sa janë, pasaj periudhe, shumica kanë mustaqe, kështu që më kanë lutë me lanë mustaqet më rritë. E të shohim çka bëhet më. Ne shpresojmë që filmi të arrijë pritshmëritë që ju keni dhe pse të mos a themi ti te kaloi, Albani ishte shumë kënaqësi të të kishim në pjesën e fundit të programit për të biseduar me ty. Ju falënderit, unë shpresoj që shumë shpejt do të shihemi ndoshta në Tiranë, diku nga fundi ditëtorit do të fillojmë xhirimet me filmin skenari dhe regji Ergys Meta, i cili quhet Një prej nesh, në regji të Sabina Kodrës, me cilin kemi bashkëpunuar edhe më herët. Mezi po pres nuk kam qenë moti në Tiranë, nuk kam punu moti. Mirë se të vish. Herën e fundit vitin e kaluar verës në filmin e Bujar Alimanit, Virgjeresha Shqiptare, po saher që kam oferta në Shqipërinë, Tiranë... Vështirë ti thuash jo. Vështirë ti them jo. Ne të presim, të tori vjen shumë shpejt, kështu që do të kemi edhe për çfarë të flasim tjetër. Të përshëndesim Alban, gjithë mirë dhe shumë suksese, edhe karantinë të mbarë këto ditë.
Faleminderit shumë. Gjithë mirat me Alban, u ka ndajmi këtu, por edhe me ju miq. Unë e di që në fund të ditës unë do i pastroj. Unë shpresoj që Isli ashtu si dhe Albani krejtësisht natyrisht marrësh një herë përsipër të bësh një sakrificë dhe të na vish në studio me mustaqe. Patjetër, por ka një problem, nuk do flasim shumë për leshin tim, po kaq më rritet, nuk kam më, kështu që hidhu këtë kaq ke. Kam më gjasa të arrisësh ti para meje. Po kjo është e sigurt. Tashmë e konfirmuar. Zbuloni nesër nëse Ori do të jetë me mjekër apo jo? Jo, mjekër morë flokët. Gjithë mirat miq, ne diskutojmë, do e flasim. Do e gjejmë. Ju vazhdoni ditën tuaj të punës, një ditë e bukur, të qetë, shpresojmë pa trafike dhe pa halle. Ju presim nesër në orën 7. Gjithë mirat, ju duam shumë.